pas rënjës Bamutit, qytetit Bamut në 2023-shit, kemi parë një lloj rezistence nga ana ushtrisë ukrainase, por kemi parë një deklaratë komandantit përgjithshëm Ukrainas ku e deklaronte që ne tërhoqëm ushtrinë nga Avdiivka për shkak se artileria ruse po përparonte mbi kufomat e ushtarëve ta. Dhe ne ishim detyruar, pra kuptohet që ka qenë një luftë shumë e ashpër dhe sot për sot Ukraina ka humbër rreth 1000 kilometra vi fronti me këtë qytet, pra si që ishte i vendosur më parë. Unë mendoj që lufta patjetër që ka vështirësitë e saj, për shembull në 2014 kur Rusia mori Krimen, që ju e përmendët luftën hibride, që ishte një strategji e bërë nga shefi i shtabit përgjithshëm Gerasimov, ku e menduar mirë ku janë metodat ushtarake të kombinuara me metodat civile, ku përfshihen lufta kibernetike, financimi partive politike, përdorimi forcave speciale dhe shërbimeve inteligjente, korrupsioni dhe shumë elemente të tjerë, që e quan në sukses të jashtëzakonshëm Rusinë duke e marrë Krimen pa përdorur asnjë fishek. Për sa i përket luftës sotme, për shembull në Ballkanin Perëndimor, në Banjsk, do thoja unë, ka qenë një luftë hibride deri në momentin kur ndodhi sulmi i armatosur. Pra kemi serbët, të cilët mbështeten nga Serbia, financohen nga Serbia dhe kanë planet e qarta ku në Prapavij, matan kufirit, qëndron ushtria serbe, shërbimet inteligjente serbe, të cilat trajnojnë popullsinë serbe të veriut Kosovës dhe përgatiten për planet që t'i zhvillojnë në veriut në Kosovës. Ushtria shqiptare, në fakt, ka një eksperiencë gjatë në operacionet e ndryshme në Afganistan dhe në Irak, në luftrat e fundit, gjë që i kanë dhënë një eksperiencë të gjithë ushtarakëve shqiptarë, sepse mos gabojmë nga numri kanë kaluar rreth, ndoshta gabojmë, nuk po është një numër i madh ushtarakësh që kanë bërë misione. Ndjes, qoftë luftarake, por dhe paqëruese. Këto misione kanë bërë që eksperienca tyre të përkthehet këtu për trajnimin e ushtarakëve të rinj. Ne kemi një problem që do të thonë këto asete shpesh i lëmë edhe pa punën, mbasi u mbaron e cikli shërbimit, dhe kjo unë mendoj që është edhe një diçka që duhet rregulluar nga ana ligjore. Ka ndodhur kjo, është një vërtet. Ushtria shqiptare realisht vitet e fundit ka qenë si rrjedhoi me hemorragji të madhe, pra në aspektin e largimit të ushtarakëve kryesisht atyre me eksperiencë ose trajnuar jashtë vendit. Mbaj mend që në një emision amerikanët thoshin ky avion vlen 20 milion dollar dhe piloti 10 milion dollar dhe po urëzu avioni ne humbim 30 milion dollar. Do më thënë janë para edhe këto Patjetër, çdo trajnim, çdo është, unë mendoj dhe gjithë bota e vërteton. Po jo vetëm edhe duke u nisur nga fakti që jo çdo kush mund ta kalojë këtë lloj trajnimi. Burimet njerëzore janë burimi njerëzor është janë më të rëndësishme. Pastaj vjen teknologjia dhe gjithçka tjetër. Unë mendoj që Shqipëria shqiptare në fakt në hapat që ka marrë janë disa hapa pozitiv. Për shembull, rritja e prodhimit brendshëm bruto me 2% sot është një hap shumë pozitiv për ushtrinë shqiptare, ndërkohë që ka rritur me rreth 40% pagat për ushtarakët, që më përpara kanë qenë shumë të ulta, në fakt, për hir të vërtetës, sot janë rreth 40% më lartë dhe ne synojmë që të rriten akoma më shumë, ne presim korrikun që kemi një rritje tjetër për ushtarakët. Ndërkohë që jemi në diskutime sipër për ndryshimin e vështirësive për disa reparte të veçanta, siç janë forcat speciale, komandot, pilotët, zhytësit, EODIA, të cilët meritojnë një vështirësi mbi pagë. EODIA janë gjenierët. Gjenierët, për shkak të rrezikshmërisë që ata kanë në operacione dhe për shkak dëmit shëndetit që kanë në kryen e detyrave. Edhe nëse me vërtet do të arrijen këto, unë mendoj që ushtria shqiptare e ka luksin që tjetë e përgatitur dhe të kërkoj akoma më tepër edhe nga popullësia, se duhet patjetër që këtë dije që ka ta përkthej në popullsinë civile, sepse mbrojtja më e mirë është nëse ne përgatisim dhe popullsinë civile. Vetëm atëherë do të jemi të sigurt.
duhet ta përgatisim psikologjikisht, fizikisht dhe taktikisht. Atëherë ne do të jemi një popull, një shtet i mbrojtur, sepse sfidat që po vijnë realisht nuk dihet se si do të marrë. Dhe ne duhet patjetër që të mbrojmë veten tonë rradh parë.